Ti, para shikoni storito asman. Para shikotani, fitoheteni. Ne kurskej vzeduar bashk. Nuk kam ardhur të marrësh se si do të përfundoj betejë ajin. Un nuk jam profet, dhe as astrolog. Por ti do ta mundesh unë atë. Unë atë është komandant i Zotit. Unë do sa mund ta mbaz betejë. Atëherë, një tjetër do ta fitoj. E ti po thua që askush mund të posh Osmanët. E pse kështu? Luftëtarët nuk ja varin fare diturisë. Ti je i pari që po vjen të bisedosh me mua. Unë do të shpjegoj. Zhvillimi i gjithë historisë bëhet kështu. Tamam si një rreth, që nuk ka as fill dhe as fund. Patëm rrethin e lindjes, por u toptua. Lindi Perandoria Romake dhe u zhdukë. Sot përshkruajnë ngritjen e Perandorisë Osmane. Dhe nesër... Në cilën anë do të jetë fati sot? Po shok jam tha. Unë nuk shok tu asgjë tjetër veç arsyn. Që njeriu të njohë arsyen e vërtet të ngjarjeve nuk mundet. Ai nuk ron për jetë. Njeriu lind vetëm një herë. Kështu edhe populli. Vin popull dhe shkojnë në zhduke. O i larti i Skënderbeu. Pra, ti po thua që luftëtarët të tjerë po presin. Kështu, është më mirë kështu. Po vesh se unë të besoj ty. Nëse ron dashuria për liri, atëherë popi nuk deskurë, o burë. Ma e pak shpatën, kërë lartë. O, oh, erën, e ti e djali një princë shqiptarë. Po ke nështruar popi për lavdine për andorisë në... Kusho, plot! Tre. Zemërojsh, kurse e vërteta është e vërtet. Dhe ti nuk mund të ndryshosh fatin tënë. O i lartë ti Skënderbeu. Shumir, atëherë lusa do të plasë në Alonikus. Shkojnë në zonë. Kamu! Davin? Po firi nënës! Firi nënës! Qubi, se s'po të fletë kjo gojë? Hapi ata sydi, hapi, babë shikoj një, po t'jali nënës djallë. Qovdja, na 20 vjetë e pritëm bashkë dhe ti tani. Ja, sot dhe. Kak, dhe i pisë me freda gjithë. Dalu pak, se unë nuk teva na dhe për të pasë si shqiptarin, tërë gjakur e shqiptarin. Sot, gjaku luhet me gjakë sot. Më një vetëm e të dhe prisin aty. Gjan, falva gjaku në gjokë. Usheti, ti nuk po në duke si gjegjë. Ti je tur, ti tur tje ba. Si nuk mi ashtari gjegjë, më të shkretu s'ku të ka ma me fi. Largo, largo. Jo, moj nane shtrejnë. Ti vetëm ke mësuar se si mos e harroj kur atë dhem. Dëgjua djalin tënd. Ti e se ku veponi kështu, zioni armisë Shqipërisë. Ku princa shqiptare janë në grindje, përfitojnë armisë Shqipërisë. Kujto nën Shqipni brezin tonë. Kujto në trunë tonë. Yt, a, ali, qok. Kuzgot, Gafin! Gafin, kuzgot! Ajo të të sjellë burra dhe fisit gjokat. Tani e të të kusë do të jetë gjatë, është do të jetë armiti që kusë. E të bërë vlazë! Tani, shpata e shqiptarit do të prejtë vetëm armisht! Shkullë e prifë! Në mbaqë një, e ma të buratë të fisit gjoka dhe muzakaj, që për një baj në ushtim t'ime. Gjeto, gjokaj! Kalos? Po ti kalos? A, kitë pot, dorë, a mu t'i këtë presë nga maja kartë në shkatë? Urjo! Kjetë!
dalosh. Apo ke fikse të nëzitua. Ull! Shumita! Tërë, një dojnë fort, një shpati tua. Na, mire prej me. Vullada së të qenë, nga vjenë, nga fushë. Si të quaj? Gjimë të rasë. Kush është prinsë ju? Valqa dhe a prinsë ta. Kam qenë robë, mos gënjenë, po, jo. A do të... Jo në ftu të që të dua. Shumë mirë atërë. Nga sot, ti i gjinë i përket dhe alërshu shqiptarë. Mi prinsë e tu përgjishë e mu. Ta një o të që urni! E që i kësi kam pa dhe veç dhile kam gjutë. Kur se sot, e ndje vetën i për jush. E ndje vetën Shqiptar! Ura! A ver, për lufta ma... Eja! Shiko sa i bukur është e ratë! Atëherë, unë jam i vezhur. Tregon, që t'i do një ka atje tejtë? Male, fusha të liruara, kodra të mbuluara me gjelbëri. Dhe asgjë tjetër? Asgjë. Sikur mua më duket, sikur shoh armiq të shtrehur ndër kodra. Shoh gurë të spërkatën e gjak shqiptarit pa fajshëm, dhe kjo urrejtje për më lodhë shpirtin. Po ti, çfarë bën kur nuk mendon për luftën? Shkrua ligje dhe pivel, kështu, apo rënë në kryen tënde, i vetëm, si a rinë në strofur me vetë. Përse më shikon kështu, si ku donë të më përpish, e nuk jam turke dhe kam fejtë. Mosu zëmëra, mosu zëmëra, e një vajzere, dhe ty, për ty, këndoj një këngë dhe më kishë ka shumë onda të dëshirë. Kurse ju pa për parë thatë, si një a rinë në strofur me vetë. Ti e ka që matë, ka që fortë, ka që që diqëm. Na, mbaje! E ti një donik, që ja ka lor një ushtritët me tu që tërë.